السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم فانريم صلوات الله سلامة بين عميري صلى الله عليه وسلم. نكت بروسي من جيسي دو تواجدوي چت ميرم ميو ستودنت داشور. يو چه اكني مار ني وندم ترنسيشم پر vete dhe për neve si shoqëri. Rrugën e shkollimit, rrugën e studimeve, rrugën e aftësimit profesional për të qenë në shërbim të shoqërisë ku do jetoni dhe do veproni. Normalisht dëshira jon është që dijen që e merrni t'u shohin hajrin se dije ti dhe familja jote fillimisht, pastaj vendi dhe populli jon. Normalisht para se gjithash të jetë kjo dituri dhe ky aftësim i juaj në shërbim të fesë Allahut dhe xhelal, në shërbim të fesë islame. Se ashtu fiton të mirën e dunjas të ahiretit. Çdo student në rrugën e shkollimit të tij dhe studimit të tij ka momente të plogështisë, ka momente të dembelisë. E humb entuziazmin, e humb vullnetin. Zotën dembelia është një prej defekteve kryesore që ka kapluar rinin tonë dhe ne vazhdimisht jemi kategorik në luftën pa kompromis kundrejt dembelisë. Se cili i ri duhet bën çmos, pa marë pasysh a është student apo nuk është student, që të zhvishet dhe të shlirohet nga dembelia, sepse ndikimi negativ i dembelisë dhe plokshtisë në jetën e njeriut është shumë i madh. E pengon nga suksesi, e pengon nga zhvillimi, e pengon nga ndryshimi, e pengon nga avicja e qëllimeve të mëdha në jetë. Gjithashtu e privon nga shumë shansa dhe mundësi të ndryshme që i jepen atij në jetë për t'i përfituar për tyre dhe për t'i shfizuar ato në mënyrë optimale. Dhe kjo pastaj shkakton demoralizim, zhgënjim, humbje, do më thonë vullneti, entuziasmi e kështu më rath. Andaj në lidhje me këtë do mundohem që ne vijem t'i jap disa këshilla dhe porosi të shkurtra, por praktike, me qëllim që të luftojmë dembelin dhe plokshtin momentin kur na sulmojnë ato. Sidomos për ata që janë student, po kjo vlen edhe për gjithë të tjerët. E para, këshilla në rrëtim është flej aqë sa duhet, 7 orë, 8 orë, po flejnë kohën matë mirë gjumit. Kohën matë mirë gjumit është fillimi natës. Tani jemi në situatë në, dhe thotë, stinën e dimrit, namazi i jacis falet herët, kështu që nga ora 9, nga ora 10, bi në gjumë flej, dhe dhe nëse bie në ora 10 me flet, në ora 6 i ke bot 8 orë gjumë. E ke flet, e ke marë sasin e durë gjumit edhe ke flet në kohën matë mirë gjumit. Ta ma në orën 6 e falë sabahon edhe pasaj e fillon ditë. Kjo është këshilla e parë. Këshilla e dytë, ushqehu me ushqimet të shëndetshme. Leni ushqimet e shpejta dhe ushqimet e damshme. Do të qofshin ato çokoladat, qofshin ato chipsat, qofshin ato të gjitha ushqimet fast food, ushqehu me ushqim të shëndetshëm. Ajo të ndihmon në zhvillimin e forcës fizike tënde dhe të memorjes tënde. Normalisht jep entuziazëm, jep vullnet, jep energji kështu më radh. 3. Do të organizoje kushtet e vendit ku ti mëson edhe ku ti jeton. Mos e lë kaos. Qohesh për gjumit, do thot me bismillah, merë abdes e falë sabahun edhe e regulon odën tane. Dhe normalisht pastaj i përvjeres mësimit, ose përgatitesh me shku në shkollë, me shku në universitet, ose me u përgatit me mësu për ditët që e ke në vëllim. Tjetra porosi, do thot që është me rëndësi me pas parasysh në studenti, është që e ta fillon ditën me lezim të Kur'anit. E lezon një faqe, e lezon dy faqe, e lezon tre faqe, apo ndëgjon Kur'an, apo ndëgjon dhe një ligjërat motivuese, po ma e mirë atë mirës është me fillu me Kur'an. Është libër i bekum dhe kush e fillon ditën me Kur'an, e fillon me bekimin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pastaj dhe të aerose dhomën ku ti mëson, dhe të ketë aert freskët, dhe të ketë aert oksigjent mjaftushëm, mëse mbaj mbyll, jo se ftoft, jo se shkuja, jo kjo, por aero se dhomën tonë e kumëson, aer i pasër të ndimon në kujtesën tënde. Gjithashtu lezo porosi dhe parula motivuse.
Tani, alhamdulillah, në kohën e fundit, tregime motivuese, parola motivuese, fjalë që të nxitin, që të motivojnë, që të japin vullnet, që të shtyjnë përpara, që të ndihmojnë në udhëtimin tan. Gjithashtu, pije për shembull një gotë çaj, një gotë lang, një gotë kafe, një filxhan kafe, gjëra që ti i preferon. Por mos jetë teprumë, mirë po, nise me një rregull të kanshëm domosdoshmë të ushqimeve dhe pijeve. Pastaj do thot normalisht në të gjitha këto situata vazhdimisht ke parasysh ndihmën për prahen dhe mbështetjen tënde në Allahun subhanahu wa taala. Dije se çdo hap tonin e ke Allahun me vete. Aty kërkoj ndihmë dhe te ai mbështetju. Suksesi dhe arritja e rezultateve është në dorën e Allahut subhanahu wa taala. Andaj atë kërkoj vazhdimisht për Allahun subhanahu wa taala. Pra ti kesh parasysh këto këshillë dhe porosi, ti je i bindur me lejen e Allahut xhallal që ka me pas ndryshim në jetën tënde. Praktikoj, zbatoj me përpjekshmëri, do e shohë ndryshimin praktik në jetën tënde. Mos e lej jetën tënde kaotike, të shkojë në mënyrë kaotike, pa rregull, pa disiplinë, pa kurrë farë kujdesi të gjërave të rëndësishme në jetën tënde. Pra lutim Allahun e madhërisëm që gjithë neve me në largu dëmbelin, me në bo njerëz me elan dhe vullnet, andë jo rasish për nga meri sallallahu aleyhi sallem, në gjithë mëngjes e lutë të Allahun dhu gjelal, që të mbron Allahun me inni e aun dhu bi kemen el aqzi u el kesër, që të mbron Allahun nga pa aftësia dhe dëmbelia, që të ketë entuziasm, që të ketë vullnet, që të ketë qëtë energjik, që të ketë dëshirë të flakt për të bo pun të mira dhe pun të mdoja. Andër në lusim Allahu dhu gjelal gjithë neve të në e largon dëmbelin, po sidomos juve që jeni student, që të keni entuziazëm dhe vullnet, edhe të hapëroni me hapat sigurt, me hapat mloja, drejt sukseseve, e t'i gëzohoni sukseseve ju, e t'i gëzohemi edhe na, po këtë t'i sukses të qakë në fituk në sinë Allahu dhu gjelal. Allah i shpërlef dhe selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.